بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falëndërimet të takojnë Allahut të madhëruar, a është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e madhëruar e falënderojmë dhe jemi mirënjohës për çdo mirësi të cilën na e ka dhënë dhe me të cilën na ka begatuar. E falënderojmë që na mundsoi që edhe sonte të takohemi këtu në këtë termin, të shoqërohemi me një personazh tjetër, po i cili do tjetë realisht vazhdim i rrafimit. Kemi folë në dy takimet e kaluara për Ibrahimin a.s. Ai do tjetë prezent akoma në bisedat tona për shkak të madhështisë që ka pasë, për shkak të madhështisë që i ka dhonë Allah i madhruar si njeri. Por sonte do të vazhdojmë me lozën e ti. Do të vazhdojmë me Ismailin a.s. për disa arsye. E një prej tyne është se njëna prej ngjarjeve që e bojnë Ismailin a.s. shumë të veçantë, pra njëna prej ngjarjeve të jetës së tij, është ajo që lidhet edhe me kohën në të cilën jemi. Jemi në vigjilje të Kurban Bajramit, e që realisht kurbani si ibadet, si ritual i joni, i muslimanve, lidhet shumë me atë imamllëkun e Ibrahimit a.s. të e pas parasysh se prej ti i kemi shumë në trashëgimi, shumë gjana, tuk e përfshi edhe ato madhoret, sigur se është haxhi, po edhe kurbani. Në surën Safat, Allahu i madhruar të regon shumë për një vargë pejgamberësh, në mesin e tyne të regon për Ibrahimin a.s. disa prej ajeteve të cilat i kemi përmendë edhe javën e kalume, e disa për cilat do të flasim sonte, të gjitha ato, lindi Allah e shpërbleft në i ledzojnë namazin e akshamit, edhe është kënaqësi e veçantë me indigju ajetet, edhe nuk e kemi bo me, si me thonë, nuk e kemi bo me marveshje me lindin, asë se kom ditë une që ka ka me kënuaj sonte, asë se ka dita i që ka ka me folon. Po Allahu ka dashtë qështu me rjedh gjanat, për neve jenë koincidencë edhe rastësi, ndërsa te Allahu i madhruar nuk ka rastësi. Wa inna min shi'atihi le Ibrahim idh ja'a rabbahu bi qalbin salim, shto e kemi përmend javën e kalume. Një prej atyre të cilët kanë hec në atë rrugë të cilën e ka trasur Nuhi alayhi salam është edhe Ibrahimi, ai i cili erdhi te Zoti i tij me zemër të pastërt. Nësi e kujtojtë, kemi thonë, zemra e pastër i ka dy manifestime. Ata që thojnë, që thotë do të mi u të regu, që thojnë, s'ka lidhja a falë në asfalë në më rëndësi zemrën e kom të pastër. E zemra e pastër, po, i ka dy manifestime. Zemra e pastër, në cilën nuk ka as edhe një njëllë ma e vogla, as edhe një shibël ma e vogla në relacion me Allahun fuqiplotë. Veç mendimet mira, veç bindje të sakta edhe të qëndrushme, edhe veç mendimet të atilat cilat njeriun e bojnë, si me thonë, të hecë dhe të vazhdojnë në rrugën e Allahut ashtu si duhet. Edhe manifestimi tjetër, zemra e pastërt, plot dashamirësi në rrafshin horizontal, por nuk ka mundësi njeriun me konë dashamirës për tjertë, nëse nuk është në radhë parë dashamirës për vetën e vetë. E s'ka mundësi me qenë dashamirës për vetën e vetë, nëse thjesht veç lakman që në këtë dunia me arrit, sukses, e me bo karrierë, e me bo pare, e familje, e famë, e ku e dihun se qka,
a nuk synon në radhë të parë, nuk ja don vetes në radhë të parë për me shku në xhenet. Pra cilësi i dashamirësisë për vetveten është me synu xhenetin. Cilësi i mendimit mirë për Allahun fuqiplot është me e pranu se Allah është Zoti i tij, robi edhe çati Zoti i tij i ki bashkë me i robnu. Që kjo është pozicioni i ati i cili e ka zemrën e mirë. Për ndryshe, kretë ato fjallë dhe deklarata të zemrës së mirë janë pambules. Janë deklarata po mbules në vepra dhe në qëndrime dhe në realitet nuk kanë. Kjo vësa me bo një lidhje të shkurt me javën e kalume, ndërsa me njëherë në ajetet në vijem, Allahu i madhruar thotë, wa qala rabbi habli min as-salihin. Ibrahim alayhis salam, edhe çto bëhet lidhja. Çto bëhet lidhja asaj çka kemi folur për Ibrahimin alayhis salam, edhe çka do të flasim për Ismailin alayhis salatu wassalam. Qala rabbi habli min as-salihin. Dua madhështore, dua e mrekullueshme e një pejgamberi të madh, edhe lutjet e pejgamberëve për një me janë frymëzuese. Na në jetën tonë e kemi shumë hapun, rrugën edhe hapsiren me e lutë Allahun edhe me kërku prej ti që ka të dojmë. Me kusht që lutjet me konë për gjonat mira dhe pozitive. Do thonë që ka të dushti, vetë mund është mu lutë. Sikur ai beduini që arë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë ja Rasul Allah, mësëm të lutë na sikur ti edhe Muadhi. Thotë se kur po juni juve të u lutë, thotë une një farë mënyre që thonë, po ma qitë një vetën për i huje. I thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti a lutësh, thotë po lutë na, çka lutësh, çka lypë prej Allah, thotë prej Allah të lypë i gjennetin edhe me mbrojt për i gjehenamit. Thotë edhe une edhe Muadhi që të dyja veç i regulojmë, i hjeshojmë, i rënditim mirë. Dhe po thonë, mund është çka dush me lypë prej Allah të fuqiplot. Ama, lutjet e pejgamberve nuk jenë konë formulimet të qastit, nuk jenë konë, thjesht jenë lutë që ka ju karon menë që aty për që aty. Ta shkëthejmi të Ibrahimi a.s. se kjo është teme gjonë, kjo lutjet e pejgamberve, kësha pas qef në herë me trajtu si tem, edhe që kjo që ka përdu mi ju thonë që tash me qitë liber është rastësisht, fiku i doave dhe i dhikrit, i njonit prej autorëve bashkohore, një profesorit tem në Medine, liber i përkëthym Shqip, me marrë me e ledzu që të liber është i mrekullushëm, kur ta gjeni, fletë për pikrisht qato frymëzime dhe qato mësime që i nxjerë njeri prej lutjeve të pejgamberit tonë, Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Po të nalë në tashtë e lutja e Ibrahimit aleyhi sallatu ve sellem. Kale rabbi hebli minas salihin. Ju ka drejtu Allahot me lutje, ka ardhë me zemër të pastërt, do thonë, i ka morë maksimumin e masave që vetë me qenë në regull, e pastaj lutja është një dëshmi shtes e asaj se qysh njeriu i dorëzohet Allahut të madhruar, e ju ka dorëzu Allahut, pra njeri kër i lutet Allahut i dorëzohet shtes. O Zotë, unë po kërkoj prej teje një gjotë cilën vetë s'po muj me arritë. Që kjo është mesajë kryesor i se cilës lutje. Unë, o Zotë, po kërkoj prej teje një gjotë cilën vetë me forcat e mija, me mundësit e mija nuk muj me arritë. Dhe Ibrahimi a.s. edhe në këtë rast po i thatë, Rabbi hebli minas salihin. Ibrahimi a.s. ishte në mosh, bukur të avancume, edhe qka ishte interesant se halon nuk kesh fmi. Ju lutë Allahut për fmi, po lutja, qështë ka formulu, edhe kjo është mrekullia, lutja qështë ka formulu, është kërkes prej Allahut, jo vetëm për fëmi, po për diçka edhe ma shumë se sa për fëmi. Nga se ajnë lutje nuk e ka specifiku, po ka thonë, o Zot, më dhuro mua prej të mirëve. Qka? Po e vlad, tjetër, miq, shok, dashamir, pasues, qka do qoftë? Do thonë, kush do që tjetë në afërsin time, kushdo që të ndodhet në orbitën cilën unë qarkulloj edhe me cilin unë kam lidhje, bëje Zotë jemë letjet i mirë. Bëje letjet njëri i mirë. Dhe Allahu i madhruar ja ka plotsu robit vetë të përvujtun, Ibrahimit a.s. i cili me gjithate jetoj një jetë
me shumë sprova e sakrifica se në të gjitha pothuaj se në të gjitha etapat e jetës vetë ishte i sprovu madje edhe nga vetë njerëzit që i kishte mas afërmi me babën e vetë, me rrethin e vetë, me bashk kombasit e vetë, ose s'po di qysh me i qujtë, gjitha ata ishin kundërshtarë, nuk ishin salihin, dhe Ibrahimi a.s. gjitha ato etapa dhe fazat jetës u të regu s'ka i shmërisht i përkushtum, edhe s'ka i shmërisht i durueshëm, po me gjitha te në moment caktum, edhe s'ko kur gjithë keqe, me thonë o Zotë, unë sprovat e diqion për te edhe do të mundohna maksimum me qëndru, që shumë ka hije, mirë po nuk ka pëngjes edhe me lypë, me thonë o Zotë, ma mundë sa që tash me pas për edhe vetës, njerës të mirë. Dhe Allahu i madhruar me njëherë i aplotëson atë lutje, febeshërnahu bi gulamin halim. Në një ajet tjetër është bi gulamin alim, e kemi përgëzu me një djalosh, me një fmi, i cili do të rritet edhe do të bëhet i ditun, a këtu, febeshërnahu bi gulamin halim, e kemi përgëzu me një djalosh, pra me një fmi, i cili do të rritet, do të bëhet djalosh i pjekun. Çka do më thonë i pjekun? I pjekun do më thonë i matun, që përfshin edhe dijen, përfshin edhe urtësin, edhe maturin, edhe menqurin, e mendjen për ecin, e që gjitha këto, aje që është interesant, disa prej djetarve tu u thirë në këtë ajet, kanë thonë, këtu ka qenë një përgëzim, se pejgambert kur lutën, rëndom, me njëherë ju vjen myshdja, febeshërnah, i dha myshdhe e përgëzum, me një djalosh të matën edhe të pjekon, thot myshdja e erdhi Ibrahimit a.s. edhe ishte myshdhe jo thjesht që veç Allahu ka me dhonë e vlad, se Allahu i dha e vlad edhe Muhammedit sallallahu a.s. Po djemët nuk i rënon, i vdeqën të gjithë të vegjel. Ndërsa Ibrahimit a.s. Allahu në një farë mënyre po i thot, kena me të dhonë një e vlad i cili ka me jetu. Që kuptun ata që kjo ka me jetu, e kuptun për shkak se një fmi me 2 vjetë, 3 vjetë, 5 vjetë, 7 vjetë, nuk mundet me uquit i pjekun edhe i matën. Mundet me kon i shkathë, mundet me kon mendjen prehtë. Ka plot fmi, shumë të vegjel janë, edhe e vrenë që e kanë një lloj genialiteti. Kretë këto janë shumë të mundshme. Mirë po pjekurin nuk mundesh me supozu edhe me pretendu deri në cilën moshë. Deri në atë moshën kur paralelisht ndodh me pjekurin fizike, fiziologike. Për që ata tani, për Ibrahimin a.s. historiantë kanë thonë se e sprova e therjes ose e ofrimit ti kurban për Allahun fuqiplot ka ndodhë kur a i ishte në moshën 13 vjeqare. Thojnë që shtu, Kurani nuk e përmend në moshën. Kurani aludën në gjona tjera që do t'i përmendim në vijem se në qëto ajet e flitet për këtë temë. Po, Allahu thot e përgëzua me një djalosh të pjekun edhe të matun, që ishte në një farë mënyre isharet për Ibrahimin a.s. që ky fëmi do të rroj, ka ymër. Pastaj vazhdon përshkrimi kuranor, felemma belaga ma'ahu sa'je, e kur fëmija u rrit mjaftueshëm, sa shprejet kuranor janë të mrekullueshme, belaga me ahusaj, arriti aftësin e angazhimit së bashku me te. Pëmënona bukfalisht me përkthy, për me e pas ju të qartë që ka përthot Kurani. Kur arriti, pra fëmija tash, arriti moshën e angazhimit së bashku me te, së bashku me kanë, së bashku me babën. Të nëndë kalumën është thonë, kër i ka hi babës në rkrah. Që do në thotë, e ka arrit një moshtë mjaftushme, ndoshtë a halë është i ri, po ka mujtë me babën e vetë bashkë me dalën fush, e me shku në malë, e me bo një punë cilën baba e ka bo, e fëmija sigurisht e ka bo me një intenzitet më të vogël, po me gjithate ka fillu me marë pjesë në ato angazhimet e të rritunve. Felemma belega me ahusaje, edhe kur arriti që të angazhot së bashku me të atin, kalë, thaë, kushta, baba tash po fletë. Ja, buneje,
tha o biri jam i dashtër, o voglushi jam. Inni era fil menami enni edhbehuk, fën dhurma dhe të tëra. Tha o birë, unë tha kumpa në andër se ty do të me të therë, me të prej. Qka pëta mërmenja? Tash Ibrahimi a.s. ishte në moshtë shtyme. Ismaili a.s. ishte në moshtë shumë tre. Thonë 13 vjeqë, ose aty dikon, s'ka heqë rëndësi, a u konë sakë 13 vjeqë, a jo. E tash këj babë ka që i madhë, po fletë për një andër dhe vetën, që nuk është andër, do si da. Për arsye se andrat e pejgamberve, sikur se e dim, nuk janë si andrat e njerëzve të rëndamët. Për qëfar arsye? Për një arsye të fjeshtë, se pejgambert, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, ka thonë, na pejgambert i mbyllim sytë, po zemrat nuk na flajnë. Na pejgambert i mbyllim sytë, por zemrat tona nuk i ka plën gjumi. Qka është gjumi? Gjumi është shkujdesje. Gjumi është munges e vetdijes. Gjumi është munges e gjallëris. Gjumi është dobësi njerëzore. Gjumi është dobësi njerëzore, se është nevoj me u shkyq prej aktivitetit për me mujt me akumulu forca të reja për me vazhdu në esra petë. Që kjo është gjumi? Gjumi është dobësi, për që ata Allah i madhruar, kër e përshkruan vetën në Kur'an, që e përshkruan, la te e khudhuhu sinë e tu me la neum, e të regon për sosmërin e Allahot, për sosmërin e vetë, thotë Allahot nuk e ka plon as kothja, as gjumi. Nga se ti kur flenë, shumë gjana ndodhen edhe ti si detë. Munën me ndodhe dhe shumë më të mëdhaja, prap ti mësë me i ditë. Dhe pejgambert, gjumin e kam pas fizik, por nuk e kam pas shekina na. Nuk e kam pas as shkujdesje, as humbje të tërsishme të vëmendjes, madje edhe andrat që neve në ndodhin e që munën me konë lëj-lëj përjetime, lëj-lëj interferime, do thënë andrat tona, munën me konë andrat mira që vinë pe i Zotit, po munën me konë andrat këqia që vinë prej shejtanit. Do është interferim. Na jemi në atë shkujdesjen e gjumit, edhe shejtani munët aty me hije dhe me ngucë diçka. Te pejgambert kjo nuk ka qenë e imaginushme. Te pejgambert andrat kanë mujt me konë veç interferime ose ndikime hyjnore. Për atë arsye është thonë se andrat e pejgamberve janë hak dhe ajo që u është thonë në andër, ata e kanë marë edhe kështu është dashtë me e marë, sikur se mja u pasë thonë edhe zgjutë kur kanë qenë. Andaj, kur e Sheh Ibrahimi a.s. se do të me e prej e vladin, me e bokë kurban e vladin, dhe më thonë, aj e kuptan që qështu e konë lidhja ti me Allah në fuqiplot, e kuptan që kjo është urdhën prej Allah në fuqiplot. Ma dje, këto jo vetëm Ibrahimi a.s. që e ka ditë, po prej përgjigjes e Ismailit, e kuptojmë se edhe aj e ka ditë. Thotë, o birë, unë e pash në andër, unë po shohë në andër, do më thonë se ka pa ndështë aves njëherë, tu e pas parasysh se po shprejet në kohë tashme që nënkuptan mënyre vazhdushme. Unë po shohë andër me të prej. Qa pëta mërmenja ty? Ismaili nuk po i thotë o babë dhe pro qysh po shohë andër, po thotë o babë, kale ja e beti, if'al ma tu umër. O babë, dhe pra ashtu qysh po të urdhënohet. Në më thonë, ti qka po shëhë andër, aje është urdhën. Ti e din këtë punë mirë, po e di edhe unë. Andaj ti po e lypë mendimin tim, une nuk kam tjetër mendim, përveç asaj në të cilën, përveç asaj fryme, në cilën tim ke eduku mu, që kur vjen urdhëri Allahut, nuk kemi na që diskutojmë këtë punë. Për arsye se aje që Allah i madhruar urdhëran, edhe kërkom prej neve, ajo pa dyshim që është e mirë, edhe pse në momentet caktume mundet me qenë e dhimshme. Mundet me qenë e pakëndshme. Tasha e pakëndshme është nivel ma i vogël, po derit e dhimshme ja mundet me ardhë. Me uqu në sabah herët, me marë abdes, dhe më thënë me e prish gjumin në maspari, është e pakëndshme. Tash natën, nata shkurt, verës, neve, vjen koha e sabahet, nuk e ngi gjumë, po
do të me vepru atë që të ka urdhru Allahu i madhruar. E pakandshme është, po qohash. Dimnit me bërë abdes me ujtë ftaft, e pakandshme, mundët me kone dhimshme. Po e vepran. Ja, e beti faal ma tu umer, o bab, vepra që ashtu qysh, qysh po të urdhnohet. Dhe urdhre ishte për Ibrahimin a.s. që me bo kurban. Kur të marim krejt edhe epilogon, na ton e dim epilogon se këtë ngjarje dhe këtë rëfim e kemi dëgjum, ton e dim, dhe më thonë e kemi dëgjum me 10 herë, me 100 herë. Kur e dim edhe epilogon, tani s'po mjetë hapsir me thonë, ju bo farz Ibrahimit a.s. me bo kurban e vladen. Po do të me thonë ju bo farz Ibrahimit a.s. me bo kurban, me sakrifiku. Qka? Në këtë rastaj e pa ondrën që e vladin dohet. Edhe e murë që ato që ka ju urdhnu me e vepru. Po e lypi mendimin e djalit për mos me vepru diçka që eventualisht djali mund të rezistante ose të refuzante. Në të vërtetë e kishte një dozë të besimit për djalin e vetë Ibrahimi a.s. e dinte çfarë e vladi i ka falë Allahu. E vlad, fëmi, djal, rjedhoj e myshdës hynore. Po be shërnahu bi gulamin halim. Allahu tha, na i morëm myshdë, se kena me të dhonë një evlad. Edhe jo evlad do si do, po evlad të pjekun edhe të matun. Do thonë Ibrahimi a.s. e njifte evladin e vetë të këtil. E din të shumë mirë. Ndoshta të e kuptu edhe që ka dhe me thoni i pjekun edhe i matun, e din të atë që thashë në fillim, se ky e vlad do të me jetu, ka ymer. Por në ndër i vinte jo njëherë, që të vlad do të me sakrifiku. Dhe Ibrahimi a.s. pra nuk u hamend për arsye se edhe maherët, gjatë gjithë jetës ti, kishte teste, sprova të sakrificave që asë njona nuk ishte e lehtë. Ndoshta të gjitha ato ishin më të rona se sa që kjo për me e fliju e vladin. Para me ndo, Ibrahimi a.s. me bo asi aktiviteti, me bo asi thirje, asi përbalje me kret njerëzit. Pa përjashtim, që mi kushtu edhe me jetë, me e marë, me e gju edhe në zjarë. Edhe në zjarë, kur e hadhen, në një farë mënyre, nuk ju tremë syni. E dini, e keni dëgju transmitimin, thot, të fluturu për me shku në zjarë. Kur po thëmë të fluturu, ata e kanë katapultu, e kanë gju pe i largut, se zjarë ju konë shumë i malë. Edhe tash, deri sa karon zjarë, thojnë i ka ardhë Gjibrilin. Në transmitim ka ardhë kjo, edhe i thot, o Ibrahim, apo të vynë në isen. Ibrahimi a.s. i thot, pejteje jo, pej Zotit po. Do thonë, pejteje nuk po më vynë, pej Zotit po më vynë. E ka dëshmu që unë me këto tema, më të jëmë diplomu edhe si me thonë, lëkundjen më të vogël. Vetën e vetë, jetën e vetë, integritetin e vetë, gjitha këto ishte në gjendje me i sakrifiku, e to është ardhrava edhe e vladin me e sakrifiku. Qërë vlazëm, kur flasim për Ibrahimin a.s., kur flasim për Ismailin a.s., kur flasim për Muhammedin s.a.s., ose kur flasim për ndonjonin për i sahabeve, për ndonjonin për i burave të mirë të islamit, na jo rral e përjetojmë madhështin e qati personi prej perspektivave tona. Na jemi qëtu në gjami, jemi ullë që aty, hoxha po na fletë, po na spjegon, elhamdulillah, u knaqëm, Ibrahimi a.s. au alamet burri, ama një gjo, majen me. Munohu me përjetu Ibrahimin a.s. në rathonat në cilat a i vetë ka jetu. Në një kohë në cilën, kur shkoj në Egjipt, kaloj Ibrahimi a.s. ka Egjipti, ishte me bashkëshortën e vetë, Sarën. Ashtë kështu apo jo, veç këta dy. Edhe i thojnë mrejtit të Egjiptit, ka ardhë një abandji
Spedim kush është, po mbi të gjitha ishte në shoqëri, në shoqëri të një femre shumë të bukur. Edhe ai çan mënyrë ata të inteligjencës vetme e morën pyetje Ibrahimin alayhis salam dhe i thonë kush je ti, ka ke ardh, ça po lyp, ku po don kështu me radh, mes tjera që thonë kush është edhe ajo femra me ty? Tash prej pyetjeve Ibrahimi alayhis salam i ka shku me anja që këta dojnë mja bona i sherë, e ka ditë që është në mbrojtjen e Allahut, po i ka shku mendja të bëj une një veprim që sa do pak t'jem në konsistencë me qatë mbrojtje që Allahu e afranë, dhe i thotë, ajo thotë është motra jam, nuk thotë është gruja jam. Se me i thonë është gruja jam, tash me synu aj për me marë, me përvecu mrejtje atë gru, do t'mja mytë burin. Me i thonë motra jam, edhe me synu, bile, s'ka nevoj mja mytë vlaun, se s'ka pretendime vlaun me motrët vetë. Kur këthejat i thëtë Sarës, thëtoj Sarë, thëtë më pyti mreti, kush është ta e gru me ty, i thash, është motra jam, thëtë nuk e rajta, se ti e motra ime e besimit. Ti e gruja jam në realitet, po na endojmë të njëtin besim, thëtë edhe s'ka në ftyrë të tokës, përveç me e dhe te e besim të arsat. Këtë që të nxari e pruna për me ardë qëto. Para me ndonë veç Ibrahime a.s. me grut vetë besimtar, edhe gjithë këtë luft, gjithë këtë përbalje, gjithë këtë rezistencë, gjithë këtë stabilitet. Do thonë, prej qësaj perspektive me e këqyrë, me qëto rëthana, Ibrahime a.s. do dojë neve me na dalë shumë ma madhështorë se sa e kemi kër e këqyrëm na për pozicioneve tona. Ibrahimi a.s. o falë, edhe na po falëm, a i ka agjeru dhe na po agjerojmë, a i ka folë për Zotin, po edhe na flasëm për Zotin, po, ama atë ka qitë në zjarë dikosh, atë ka thonë dikosh në lunin, një gacë të qesë në dorë, pëse po fletë ti për Zotin. Dalimi është shumë i madhë. Në qësi rëthana pra ka jetu Ibrahimi a.s. në qësi rëthana i ka lindë e vladin, në qësi rëthana është eduku e vladi i ti, edhe pse në egzilë, një në këmë të ndamë, Ibrahimi a.s. ka jetu në Shamë, e vladin me nërën e vetë sa po i ka lindi, ka pru në Meke. Do thonë kënë gjarja ta është pëndodhë në kohët kur Ibrahimi a.s. nuk po jeton me fëmijën e vetë. Por, vjen kohë pas kohë me taku edhe një prej herave, o birë thotë që shtojmë të pa andrune. I thotë o babë, që ato që ka po të urdhnohet veproje. Nuk i thotë që ato që ka po shëhë andrë, se andra, së është andrë mo, është urdhën. Andra për neve është andër, për pejgambert nuk është andër. Ja e beti faal, ma tu umer, veproja atë e që apo të urdhnohet, se te gjiduni, insha Allahu mina sabirin, edhe keme e pa o babë, se unë, me lejën e Allahut, dhe t'jem prej të duru e shmive. Shumë madhështore si përgjigje prej Ismailit, po edhe shumë qëtësuese, relaksuese për Ibrahimin a.s. Ta është paramendo në qëfar situate hipotetikisht, edhe këto që ka e në hipotetike, mës t'i marim si të shkrume, po vesh, po bëjmë muhabet. Paramendo ta është Ibrahimin a.s. do të me quan urdhin ven, a djali tu që ka rarit, o babë, që ka po bane, unë e zdu, kështu, anë i krej, shumë maron i kisharë. Po jo, djali për thotë, o babë, une, sikur ti, që aty ku jeti, që aty jam unë. Për që ta Allah thotë, felem ma eslema, a jeti vijus, felem ma eslema, e kur të dytë u dorzun, edhe u bon gati me qunë vend urdhin e Allahot, ma dje e përshkrujnë komentatorët, thojnë, ka arë të akti i therjes. Ibrahimi e eslema ka marë thikën. Ismaili e ka shtri qafën. O tellehu lil gjebin, shprejhja kuranore thotë, e ka rëzu me ftyrë, mendimet jenë të ndryshme, a ka rëzu me ftyrë, thojnë që mos me e pa ftyrën e ti, ose e ka rëzu ana, shtamëm që shërëzot edhe kafsha, kur do në me e thirë kurban. Nuk besoj që Ibrahimi a.s. ka pas masa një probleme me thonë, a kështu, a ashtu. Po, ajo që Allahu po i përshkruan të dy, thotë eslema, të dy t'jën botë eslem, jenë dorzu plëtsisht. Ma dje thojnë, Ibrahimi a.s. ka shqiptu besmelen, Bismillah ka thonë, ndërsa Ismaili ka ra shahadet. Po, therja nuk ka ndodhë. Por menin tani këto, gjatë përshkrimit edhe gjatë komentimit të këtyne ajeteve, njerëzit përmenin edhe detaje konkrete që shumica prej tyne u mungon
baza me çka me i vërtetu, se për këto tema, sigur se kemi thonë, me fol, do të me pas ja ajet, ja me pas hadith, që që dim na për shembol, thojnë disa, thojnë ju ka bot qafa Ismailit a.s. si metal, si hekore dhe thika s'ka prej. Nuk e dim. Thojnë qështu, po s'kemi në argument. Po fundja, për Allahun e madhruar, kur gjo prej këtyne nuk është interesant. Se Allahu i bën rrethonat që është donë vetë, edhe qka është interesant, hala pa ndodhë kur gjo, po mënot me prej, s'po prejhet, po mënot me therë, s'po therat. Po mënot me që në vend ato urdhrin e Allahot. Mënyrën qysh, fillimisht ju ka dokë që qashtu ashtë, s'po realizohet, edhe po vazhdojnë Ibrahim a.s. me u përpjek, me u arvat, dhe e risa i ka ardhë thirja, u në dejnahu eja Ibrahim, dhe ne e therëm, thëtë Allahu, në ajetin vijus. Këto ajeti janë në surën Safat, në dërru në lazën, zdi a ju të regova në fillim. Pej 101 dhere 113, surja e Safat. O ne dejnahu, eja Ibrahim, e ne e thiran, o Ibrahim, jërë zoni, o Ibrahim, unal, tash zoni, o Ibrahim, për ndonjë Ibrahim pej neve, këshë mujtë me qeni quditëshëm, po për Ibrahimin a.s. s'ka qeni quditëshëm se vëzë zote e din, deri në atë moment tjetës ti, sa herë e kanë dëgjua të thirje, ja Ibrahim, ja Ibrahim, edhe unal, po më thirë, o Ibrahim, që unala, po ngoj, këtë sadak të roja, andrën që e ke pa, e realizove, e qove në vend. Dhe më thonë, urdhërin e Allah, ti e qove në vend. Për arsye se, urdhëri Allahot, qumja në vend e urdhërit e Allahot, nuk nënkupton gjithmonë kërkesa ashtë, po qysh do të me e kuptu besimtari. Qumja në vend e urdhërit e Allahot, fuqiplot, nuk nënkupton gjithmonë realizimi i asaj qka është kërku prej neve qofte dhe konkretisht. Une e përmeni shpesh, po për me e kuptu këtes, s'kom qare prapa e përsërit shembolin. Urdhëri Allahot është që kur falim namaz me nejtë në kom. Urdhëri Allahot është që me shkun ruku, me shkun sejgjde. Sa e sa kemi njerëz na edhe vlazen këtu në gjamiat tonën përgjithsi, që kur vjen momenti shkun ruku, qohën në kom, kur vjen momenti me shkun sejgjde, ullet në karik. Pse? Në sejgjde do të me shku. Në sejgjde do të me shku, po a i nuk mundet me shkun sejgjde. Formalisht, që shkojmë na, për shkak në do një pengese fizike. E qka është punë e namazit tina? Punën e namazit vetë, a i lete kuptën prej qësaj perspektivës. O Ibrahim, andrën e qove në vend. Qka ishte andra? Andra ishte me etherë e vladin. A etherë e jo. Vlera u arrit. Vlera u arrit. Se vapin e more. Nerën e bane. E vladin me etherë edhe me sakrifiku. Nuk është e natyrshme. Është e mrekullueshme kjo. Ibrahimi a.s. e kishë bo. Se ka të regu që deshti me e bo. Ismaili a.s. e kishë përjetu, besoj me, që me thonë, me shumë lehtësi. Që ka ishë bo halë jonë, masane. Tonë, pa përjashtim, ishim korit. Po Allahu nuk ka dashtë kështo. Pse? Për arsye se, la ju kellifu Allahu nefsen illa usaha. Allahu askend nuk e obligon për te i mundësive. Për te i maksimumit mundësive që i ka. Dhe krejt ajo që ka Allah i madhruar, ka kërku në mënyrë të prejë. Njëri ju mundet me obligu vetën e vetë, ma te për sësa e ka ngërku Allahu. Pejgamberi a.s. falë të namaz natë, dherisa ju a ishin komët. Po a ka lypë Allahu prej neve që në mëna u ajtë komët në namaz? Jo. Jo, Allahu prej neve ka lypë me e falë namazin. Jo bashkë krejtë shkele shka, apo me e falë pa u lodhë. A pejgamberi së dhasem e lodhë të vetën, edhe pejgamberi të kanë lodhë vetën shumë në fushat ndryshme se e kanë ditë qka po lypin, e kanë ditë kuja kanë mësy, e kanë ditë qka po fitojnë, përsa da s'kam pritu, pejgamberi të në kënë të pa pritu shumë, njerëzit bohen për tacë edhe dëmbel, kur nuk e kanë të qartë qka fitojnë. Ibrahimi a.s. ka të sadak të roja i tha Allahu, e qove në vend andrën, edhe pse therja nuk ndodhi e djalit, për arsye se Allahun nuk lejoj. Sikur,
Adin, po du me e bo një parafrim të kuptimet. Kër është bo farz namazi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë në qiell, në miraj ka qenë. Dhe fillimisht Allahu ja ka bo farz sa kohë? 50 kohë të namazit. A munu me paramendu, sa ran kish me qenë, ti kishëm pas 50 kohë të namazit. Farz. A e dini qysh na kishra? Na kishra ma shpesh se njëherë në gjysore me u falë. Se njëherë në gjysore i kishin dra 48 kohë. Ma shpesh se njëherë në gjysore me u falë. Kur kishëm flejt, kur kishëm hangër, kur kishëm punu, kur kishëm ullëtu. Po, 5, 10, 40, 35, 30, 25, 30, 25, 20, 15, 10, 5. Mirë është. Po 5 jenë 50, këtë tonat. 5 falitje, Allah ka thonë, unë atë temën s'pëndroj, e këmë përgadit shpërblimin, pagesën, e këmë përgadit për 50 vakte, ja pa fëgjit hajrin, falni 5 ju, 50 këmë ju pagu. Ferni kurban, tash Ibrahimit a.s. ja Ibrahimu, këtë sa dakte roja, e qove në vend urdin, e realizove andrën, inna këdhali ke në gjizil muhsinin. Një kështu ish problem bëmirësit, Allah o thotë, kështu ish problem bëmirësit, kush qenë kam bëmirësit tash në këtë rast? Bëmirës janë ata cilët e dëshmojnë, s'po du me thonë i tregojnë Allahot, se Allahot s'kem qam i tregu se është i gjithë dishëm, po e dëshmonë, ja dëshmonë vetës në ratë parë, o Zotë, nëse ti e lypë prej me unë e vladin e sakrifikoj, po nëse e më lypë unë e jetën tem e sakrifikoj. Qëky e arrinë gradën e bëmirësit? Ja Allah o thotë, jo, s'ki nevoj e vladin me e bëhë kurban. Ky me bëhë kurban diçka të fjeshtë, edhe të mundshme, edhe të letë, edhe të përbalushme. Po, një gjo dhijeni, ne kështu ish problem bëmirësit. Që kjo, inna këdhali ke në gjizil muhsinin. Ne kësisoj ish problem bëmirësit, do të duhe na me e nënvizu qëto, me e majtë në men, fjallën e Allahot. Ne kësisoj ish problem bëmirësit, edhe me e pa qëte, të jetësume, me shembuj konkret, në gjdo vlerë të cilën e ka përjetu dikush prej njerëzve të sukseshëm e njerëzë sukseshëm me dëshmi janë pejgamber të Allahot. Që ka shpërblej Allahu pejgamber të vetë, qështu pra bëmirësit Allahu po ish përblejka, qështu në shpërblen edhe neve, vesh një kusht du të me e plëcu, me ungritën dërejgjën e bëmirësit. Pastaj vazhdojnë Allah i madhruar, thëtë, inë hadha lehu el bela ul mubin. E që kjo është aje që pastaj e qëtë në pah, seriositetin e lidhjes me Allahun fuqiplotë, se thëtë, e me të vërtit që kjo është aje sprova e qartë. Me të thonë Allahu, o robi jam, apo e bën kurban e vladin tanë, sprova është. Ibrahimi a.s. i ka thonë po. Ismaili a.s. ka thonë, po, babë. E që kjo është sprova e qartë? Pa, Allah e thëtune, s'talypi ty e vladin. Së është e logikshme. Kurban, lypët diçka shumë, ma e vogël edhe ma e pakt se kjo. A thu, kurbanin tash që e bojmë na, o fedejnahu, bidhibhin adhim, Allah e thëtë dhe ne e shpagum, Ismailin, me një kurban të majmë. Thuhët, mas i ka morë fond krejt që kjo, së mujti me e therë djalin, e therën për qëllit, o Ibrahim, e qove në vend, andrën edhe urdhnin, ne që shtu ish problem, durimtarët, mas i u kry këtë që kjo më abet, penin Ibrahim e a.s. një zotë që aty nga të blegru një dash. Një dash, thojnë, shumica e komentasë këtu, përmendat një kurban. Kanë thonë, dhi, kanë thonë kështu, kanë thonë ashtu, mirë po pjesa dërmu se thonë dash, fare pak ka rëndësi, a më i maj më kanë. Disa thonë që aj dash ka kullot në gjennet 40 vjetë, deri sa orë në qatë gjendje. Allah alem, pra po thamë asi komente që kanë nevoj për baze që realisht nuk i kanë qaqë, fare pak ka rëndësi kja. Po kryesoria ka qenë një hajvan, një bagti, që e ka marë Ibrahimi a.s. Bismillah me të parën thika ka prej. U që urdhri Allahot në vend, edhe
u institucionalizu u përligj kurbani me diçka jo vetëm të mundshme, por edhe të lehtë dhe të këndshme. Për arsye se na sot kur therim kurban, çka bojmë? E kemi një gjendje ekonomike, se zotën veç ata që kanë mundësi e bojnë një punë të këtil, e blenë një kurban ose edhe e therë, Bismillah, Allahu Akbar, o zotë, kjo është prej meje për ty në amëntimin dhe të familjarëve të mi. Qa bëhet masani me atë kurban? E merë qatë mish e hanë. Dhe më thonë, me konë nevoja edhe pa bajrame, blenë një dash edhe hanë mish. E thirë një vëqë, e thirë një lopë për mish, për kështu. Dhe më thonë, absolutisht kur gjonë nuk dëmtohësh, hiqë absolutisht, e qënë vend një urdhën të Allahot fuqiplotë, e dëshmon edhe në një formë shtesë bindjen tone, për ulljen tënde para madhnisë së Allahut fuqiplot, që dëshmon me namaz, me agjerim me ato, e dëshmon edhe me qëte, po tash une kësha thonë, e mirë, a thu, sa është shpërblimi i shti kurbanit. Nëse thamë, për 5 namazet që i falim, shpërblimi si për 5-10, e tash një dash që e prejmë, a thu, sa shpërblimi. Besoj që nuk gabojmë me menu, edhe me shpresu, shpërblemi, sikur, qysh i shkon shpërblimi, dikush me pa bo kurban e vladin e vetë. Besoj që qashtu shpërblemi. Pse ka të shumë, dikush mundet me thonë, po Allahu ka balë. Allahu sa do që t'jep nuk fiket, nuk paksohet. Me lutëja Allahun me thonë, o Zotë, bonëm matë pasunin e dunjasë. Nuk o shumë, të Allah e s'hargjitët. Ose mjep kështu, që si ke dhonë kërkujna, zbot nami. Në dhe kur gjë Allahun se ngushtan me këtë. Edhe Allahun kur në ofronë se vapen, nuk ngushtohet për këtë punë. Këtu të ndërru vlazën del madhështia, del në pah, madhështia e Ibrahimit a.s. gjithqysh, po madhështia e Ismailit a.s. në njënën prej dy etapave tjetës së vetë, si fëmi e kom fjallin si evlad, po edhe fëmi, i ri, shumë, i bindon Allahot, po edhe i dëgjushëm për baban e vetë, po i njëti Ismail masanej kur bohët vetë babë, interesante përshkruan Allahu Ismailin, a.s. Po dalim tash komplet në një rëthon tjetër, po e lojmë Ibrahimin a.s. e po dalim me Ismailin, tash Ismailin burë, se me qëllim kom zgjedhë sante për qëtë dy sene me folë, aja e para në murë kohë ma shumë, këtë dytën, inshallah nuk për e zgjatim shumë, po është shumë e rëndësishme. Tash po këthejmë në surën Merjem, në ajetet 54-55. Në thënë ato, Ismailin fëmi e keshëm në surën Safat, 101-113. Ismailin burë, e kemi edhe në ajetet tjera, edhe në surën En'am, edhe në disa vende përmendet, po në qëto dy ajete, 54-55 surës Merjem, thotë Allah i madhruar, wadhkur fil kitabi Ismail. Dhe kujtoje në liber Ismailin, innehu kane sadika luadi, wa kane rasulen nëbija. A i ishte shumë i përzemër të në premtimet e veta, shumë i përkushtun, do dhe një gjo kër e fliste, momë se këthe kryta nej, a ka thonë Ismaili, po, a i rrug, a i pun kryet, wa kane rasulen nëbija, edhe ishte i përzgjedhun, i dërgum, edhe i shpallun prej Allahut fuqiplot, edhe rasul edhe nëbi, mirë shumë. Kjo është ajeti 54 të surës Merjem, ajeti 55 thotë, wa kane ja emoro ehlehu bis salati wa zeka. Kish mujtë Allahu, ose, me i thonë ndonjonit prej neve, s'kem drejtë në Kur'an me bo kështu, po që, si kur t'ishtë ndonje ligjerim tjetër, me thonë që po i lotë dy reshta, Ismaili ishte njëri shumë i përkushtumë edhe i përzemërt në premtimet e vetë, edhe ishte pejgamberi dërguar. Tash po t'ilo ty dy reshtat zbrast, qka kështë shkru për Ismailin a.s. Në base shumica prej neve e kështë shkru, po Ismaili a.s. ka qeni dëshmum, qysh si fmi, njëri me parime, me kështu me radhë, Allahu po e përshkru me diçka
ma ndryshe, me diçka tjetër, jo ma ndryshe, po kjo është dëshmi e rëndësisë së kësaj, me çka Allahu po e përshkruan, thotë wa kana ja emuru ahlehu bis salati wa zaka, wa kana inda rabbihi mardhia. Thotë Ismaili, me çka shquhej, duke qenë se shprehjet përdoren kohën e tashme, do më thonë, vazhdimisht e bënte këtë punë, kane ja e moro ehlehu bis salati vë zeka. Ismaili, shumë i urdhënon të familjart e vetë me namaz edhe me zekat. Që me qka shquhej. Na do të thonim, madhështia e ti është gatishmëria për sakrificë, e kështu me radhë, po, s'ka dyshim që është madhështi. Amo madhështia e njeriut, po sa qërështë në pozicionin e prindet, e po sa qërështë në pozicionin e ati që është në gjendje me dhonë urdhna, se Allah po thotë kene jemur, jipte urdhna, urdhnante, ai që është në pozicionin e urdhër dhonësit, ma madhështoria është me e urdhru, me e porosit, me e mësu atët që e mësan, që me u lidhë me Allahun fuqiplot sa ma mirë, e nuk ka ma mirë se sa nuk arrihet ai lidhje më mirë se sa që bëhet me çka, me namaz edhe me zekat. Wa kana inda rabbihi mardhia, e te Zoti ishte njeri me cilin Zoti ishte i kënaqur. Allahu na e mundsoft që me u frymzu prej këtyre rrëfimeve. Unë e di që me fol 2 natë 3 natë për Ibrahimin alayhi salatu wasalam, as për së afërmi nuk japim hakun. Po, në temat caktume, e kom thonë njëherë për Ebu Bekrin, kom thonë gati në gjdo temë kur flasëm për diçka konkrete, s'kim qare pa e marë shembol Ebu Bekrin. S'kim fajna, njëri u konë universal. Edhe Ibrahimin a.s. do të marim shembol në temat ndryshme edhe të shumëta, pikrisht edhe për shkak të asaj që kemi folë herën e parë kur folëm për Ibrahimin, që thamë, ishte piktakim, ishte piktakim i të gjitha virtyteve, i të gjitha mirësive. E tash një fëmi i ardhën prej shti babe, s'ka që me dalë ndryshe përveç se i madhë. Kjo është kur Allah i madhruar vendosë kjo me qenë i këtilë, pra se kishte pejgamber që kishin e vladë, Nuhi a.s. e kishte një djalë, po a i si ishte kërkun heqë, po nuk ishte a i myshde e Allahot fuqiplot, ishte thjesht një e vladë. Nërsa Ismaili a.s. ishte një evlat shumë madhështor. Allahu na e mundsoft që me u frymëzua dhe me përfitu prej këtyne mësimeve. Allahu na e mundsoft gjithashtu që ai frymëzim të na bëjë neve ma të gatshëm për sakrificë, për atë që kërkohet prej neve. Në rrugë vllazën, kur të na shkon menja në nëherë, në shtë edhe na shkon menja, u shtrejtu kurbani. U shtrejtu kurbani. Vesh kujtoj Ibrahimin a.s. edhe me njerë të vjen flad. Edhe thuj, ja, Allah, nuk është shtrejt. Kurbani është, edhe pse në arabisht nuk e thojnë kurban, në kuptimin juridik, i thojnë udhije, qësaj kurbanit që e thejrëm në për kurban bajram. Po fjale kurbanit ka një kuptim shumë do me thanës, me u afru të ka Allahu. E qëtu 100 euro ki me i dhonë ti, veç dhije që jetë të pagu bilet për me uafru të ka Allahu fuqiplot. Kushtimisht, po them. Ta është ndash pagu e 100, në gjesh. Po mos u shtyj se biletën tonë jetë të e pagu. Nëse e pagu në mashtrejt, një farë mire jetë të e siguru një afrim matë malë të ka Allahu fuqiplot. Së po du me e banalizu në kuptimin e qmimit, në kuptimin e materialës, po du me e këthy në kuptimin e përjetimit. Jetu e bo një punë për hirtë Allahot fuqiplot, mëse diskuto ma sa kushtan. Heq mëse diskuto sa kushtan. Vesh thuj, elhamdulillah, Allahot i takon lavdi, edhe Allahot i takon falëndërimit që Allahot ma ka bot mund shme mu me prej kurban. Allahot i takon falëndërimit që ma ka bot mund shme me dhonë zeqat. Mos shkot tani me bo pazar, me thonë, hoqë, a bon mbre se më kamit do malë që to e që ato mi adhonë fukareve. Po i banë edhe malë me dhonë, po mos e birbre nivelin e i badetit tonë din që të deregje. Mos i jep malë të skadum a fati, po më kalëzën një kolegi jemi, tha erdhë një vla musliman, a bon, tha, do malë më kamit, malë që përdoret, munën edhe fukaret me përdorë banë, tha, kur e pruni, me a fatë skadum. Nuk banë o vla që ato që asgudzën ti me e majtë në dyqanë me thonë të dhe zeqatë,
se me shku në dyqan, a i kështë ble me pare që ato? Se kështë ble, Allah i madhruar thot, o la te jemme mul khabithe minhu të unfikune, o lestum bi akhidhihi illa në të gëmidhu fih. Mosë më shtilni të kanëshmen me të pakanëshmen, të mirën me të keqen, që ju se kështë të marë përve se së mbyllur azi, me së qelë se kështë bo kabul që ato. Prapë së përdu me konkretizu, veç përdu me thonë, i badet jetë të dashtë me bo, këshërë bane sa ma mirë, po edhe në të kushtoftë sa ma shtrejtë. 5.700 euro haqë u bonami, kur gjësë është bre, po 5 milion me kushtu, e me i pas paret, i avlenë bre se shkanë, edhe këthej është si kur qa ditë që të kalinë nana, po qka jenë 5 milion? Sot i ki nesër zi ki, ose sot i ki, sot të ndronë jetë, qka ki me morë me veti për i tyne? Konkretisht Kurgjo, a realisht e merë përgjithsi. Ma letë ka me kaluaj që s'ka pas miliona kur të vdes, ma pak ka me auditu edhe me uqit në peshoj. Andaj, i badetet do të me i prijetu si diçka e cila na afron të ka Allahu fuqiplot, edhe si to shqishtu të animo Kurgjo s'na vjen fështirë edhe zarë. Allahu ju rujtë ju bekoft. Subhanak Allahu, mi hamdik, ashadu en la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.